أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهد الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد يا عباد الله اتقوا الله واتقوا الله الذين مسلمون. Falënderimi për takimin e tamam Allahut, krijuesit të gjithësisë. Vëllezër të nderuar, kemi hyrë në mesin e muajit të mënyrshëm të Ramazanit. Sot u bën 2 javë rresht Ramazan. Lutem Allahun e mënyrshëm që të na pranojë çdo ibadet dhe çdo të mirë që kemi bërë në këtë muaj. Veçoritë e muajit Ramazan. Falënderimi domethënë se Allahu i cili na lësoi muajin e Ramazanit dhe shkoi se nuk i takon adhurimi askujt. Me të vërtetë, vetëm se Allahu Azza wa Jall, që është një dhe se Muhamedi është shoku dhe i dërguar i tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i pasojnë ata më të mira deri në ditën e gjykimit. O musliman, friksoni Allahut dhe falenderoni atë dijeni se për urtësisë së madhe të tij është ta veçoni këtë doj për krijesat e tij dhe ta dallon njërin krijesë nga tjetra. Disa nga njerëzit i bëri të dallohen nga të tjerët dhe disa vende i bëri të dallohen nga vendet e tjera. Dhe po ashtu disa periudha i bëri të dallohen nga periudhat e tjera dhe Allahu prej tyre e veshoi dhe dalloi muajin e Ramazanit prej muajve të tjerë dhe në Kur'an tha, muaji i Ramazanit është ai në të cilin ka zbritur Kur'ani, që është udhëfyes për njerëzit, plot me shenja të qarta për rrugën e drejtë dhe dalluesi së mirës nga e keqja. I dërguar Allahu alayhi salatu wasallam i çarçoi edhe me gjerësisht veçoritë e muajit Ramazan me një hadith të cilin na e përshkruaj Salman el-Farisiu, Allahu qoftë i kënaqur me të dhe i cili thotë i dërguar Allahut alayhi salatu wasallam na ligjëroi në ditët e fundit të muajit Shaban dhe tha o ju njerëz, po afrohet një muaj i madh dhe i bekuar në këtë muaj. Është një natë që është më e mirë se 1000 muaj. Gjatë këtij muaji Allahu e ka bërë agjërimin e detyrueshëm dhe faljet gjatë natës të lavdërueshme. Ai që kryen një punë të mirë vullnetare gjatë këtij muaji është si të ketë kryer një punë të detyrueshme në çdo kohë tjetër. Ai që kryen një vepër të detyrueshme është si të ketë kryer 70 punë të detyrueshme. Në çdo punë tjetër ky është muaji i durimit dhe i shpërblimi i durimit është xheneti. Ky është muaji i parazisë dhe bujarisë dhe bamirësisë në këtë muaj furnizimi besimtarit rritet
kushdo që jep ushqim një agjëruesi këtë muaj, kjo do të bëhet shkak që atij t'i falen mëkatet. Do të shpëtojë nga zjarri dhe ai do të ketë shpërblimin e tij pa e hequr personin që ushqehet asnjë pjesë e shpërblimit të tij. Njerëzit thanë, o i dërguar Allahut, nuk mundet çdo kush prej nesh të ushqejë ndonjë agjërues. I dërguar Allahut alayhi salatu wasalam u përgjigj: Allahu e shpërblen atë që ushqen një agjërues me hurmë, ujë ose qumësht. Fillimi i këtij muaji është mëshirë mes i falje, kurse fundi shpëton nga zjarri. Shto në këtë muaj 4 gjëra. Me 2 fitoni pëlqimin e Allahut, kurse me 2 tjera jemi të detyruar. 2 të parat janë dëshmia se nuk i takon adhurimi askujt me të drejtë, përveç se Allahut dhe kërkimi për faljen e mëkateve, kurse 2 të fundit janë kërkoni prej Allahut xhenetin dhe mbështetuni në mbrojtjen e tij nga zjarri. Kush i jep ujë agjëruesit, Allahu i jep atij prej lumit tim dhe nuk ndjen eti derisa të hyjë në xhenetin e Allahut. O robërt e Allahut, në këtë hadith janë të qartësuara gjërësisht veçoritë e muajit Ramazan dhe i dërguar Allahut alayhi salatu wasalam e ka përshkruar këtë muaj si të madh dhe të bekuar. Këto 2 cilësi i japim një veçori të posaçme muajit Ramazan kundër muajve të tjerë. Çdo rast i këtij muaji përshkruhet se është i madh dhe i bekuar. I bekuar në kohë, i bekuar në vepër dhe i bekuar në shpërblim. I dërguar Allahut alayhi salatu wasalam lajmëroi se në të është një natë që është më e mirë se 1000 muaj. Ajo natë është nata e Kadrit. Dhe muaji Ramazanit veçohet me të, për arsye se ajo natë nuk gjendet në muajt e tjerë. Ajo natë është më e mirë se çdo natë tjetër. Dhe në Kur'an përshkruhet me cilësitë e mëdha, ajo është nata ku zbriti Kur'ani. Ne kemi zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. Ibn Abasi, Allahu e mëshiroft, përmend se Kur'ani ka zbritur kompletuar në qiellin e parë të dunjas, i cili njihet me emrin Beitul Izah. Dhe kjo ka ndodhur natën e Kadrit. Ajo natë është natë e bekuar, ashtu siç e përshkruan Allahu në Kur'an. Ne e zbritim Kur'anin në natë të bekuar. Ajo është nata ku zbresin melekët me mirësi. Melekët dhe shpirti Xhibraili me lidhjen e Zotit të tyre zbresin në këtë muaj. Ajo është nata ku vendoset përsaktimi vjetor. Në atë natë të zbritjes së Kur'anit vendoset çdo punë e urtë. Ajo natë e tërë është paqe. Paqja është ajo deri në linjën e hargimit. Ajo natë e madhe me begatitë dhe mirësitë e saj është një nga veçoritë e muajit Ramazan. Prej veçorive të tjera që i shërësoi Muhamedi alayhi salatu wasalam në këtë hadith është se gjatë këtij muaji Allahu e ka bërë agjërimin të detyrueshëm dhe falje gjatë natës të lavdërueshme, agjërimi gjatë ditës. Në këtë muaj është një prej shtyllave të Islamit dhe me përfshirjen e një prej shtyllave të Islamit. Gjatë këtij muaji, ky muaj veçohet prej muajve të tjerë, po ashtu veçohet edhe me faljen e teravive, i cili është një prej namazeve të lavdërueshme, dhe kjo falje nuk shqetësohet jashtë këtij muaji. Prej veçorive të tjera që i çartoi Muhamedi alayhi salatu wasalam në këtë hadith është se shtohen sevapet. Në këtë muaj punën vullnetare në sevap është si ai sevap një punë të detyrueshme në çdo kohë tjetër. Dhe puna e detyrueshme në sevap është si të ketë kryer 70 punë të detyrueshme në çdo kohë tjetër. Nuk dihet se sevapet shtohen me një muaj tjetër si në muajin e Ramazanit, dhe kjo veçori e bën këtë muaj të veçohet prej muajve të tjerë. Prej veçorive të tjera të këtij muaji është se ky muaj është muaji i durimit. Muslimani bën durim nga largimi i epsheve dhe bën durim në vështirësitë e adhurimeve. Durimi është një nga nënshtrimet më të rënda për shpirtat dhe për këtë arsye shpërblimi i tij është xheneti. Vetëm ata që janë të durueshëm do të shpërblehen pa mas. Prej veçorive të tjera të këtij muaji është se ky muaj është muaj bujarisë. Bujaria e Allahut në këtë muaj shfaqet me faljen e robëve të tij dhe lirimin e tyre prej zjarrit të xhenemit. Kurse bujaria mes robëve shfaqet me barazinë mes tyre, ushqimin e të varfërve, ushqimin e agjëruesve dhe mombutësinë mes tyre. Prej veçorive të tjera të këtij muaji është se ky muaj është muaj mëshirës mes njerëzve dhe muaji i zbritjes së mëshirës për mëshiruesit. Pas aniku e mëshiron të varfrin, i fortë e mëshiron të dobtin, sunduesi mëshiron atë që është në pushtetin e tij, kurse atë që mëshiron Allahu i mëshiron. Po ashtu prej veçorive të këtij muaji është shumë llojshmëria e mirësive në të. Fillimi i tij është mëshirë, mesi i tij është falje, kurse fundi i tij lirim prej zjarrit.
O robër të Allahut, është e pamundur që një muaj t'i posëdoj këtë cilësi dhe veçori dhe njëri mos të gëzot me ardhin e tij, prandaj i dërguar Allahu alaihi wasallam e lutë Allahun që t'ia mundson të arrijë muajin e Ramazanit dhe kur hyn te muaji i Rexhep, thonë të Zot bekom në muajin e Rexhep dhe Shaban dhe mundson të arrijmë muajin Ramazan, kurse të parat tanë lutin Allahun 6 muaj që t'u mundsoj që të arrijnë muajin e Ramazanit, e pasi që arrini e lutin edhe 6 të tjera që t'u pranojnë muajin e Ramazanit. Shkaku i kësaj lutje ishin adhurimet e shumta dhe mirësitë e shumëllojshme që i jepte ky muaj. Allahu azza wa jalla thotë: O besimtar, ju është urdhëruar agjerimi, ashtu si ju është urdhëruar atyre para jush, që të mund të ruheni nga tek keqësiat. Agjerimi zgjat disa ditë, por nëse ndonjëri për jush është i sëmur ose duke udhëtuar, le të agjerojë aq ditë sa i ka prishur në ditë të tjera. Pas ata që kanë vështirësi për të agjeruar duhet të ushqejnë si shpagim nga një të varfër. Për çdo ditë agjerimi, nëse ndonjëri jep më shumë se kaq, kjo është edhe më e mirë për të, por agjerimi juaj është më i dobishëm, nëse e dini. Muaji i Ramazanit është ai në të cilin ka zbritur Kurani që është udhëheqës për njerëzit, plot me shenjat e qarta për në rrugën e drejtë dhe të dalluesi së mirës nga e keqja. Pra kërkojmë nga ju që dëshmojnë këtë muaj, le ta agjeroj sa i përket atij që është i sëmur ose gjendet në udhtim e sipër, le ta agjeroj me vonë, aq sa nuk i ka agjeruar. Allahu dëshiron që t'ju lehtësoj dhe jo që t'ju vështirësoj. Ai dëshiron që të plotëson numrin e ditëve të agjerimit dhe që të madhroni Allahun në fund agjerimit për shkak se ju ka drejtuar në rrugë të drejtë e ta falenderoni atë. Vëllezër të nderuar, kjo është hutja që kishim përgatitur për sot. Allahu ja pasqyroj agjerimin. Inshallah këtë ditë që kemi agjeruar të na ketë pranuar Zoti, të na ketë pranuar Zoti ibadetet tona, adhurimet tona dhe inshallah dhe këtë ditë që na ka ngelur të bëjmë sa më shumë sakrificë, të bëjmë sa më shumë ibadete, të shtemi ibadete, që kur të vinë nata e Bajramit, të jemi të falur me gjunahet tona. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa idha kunna fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.